prizërin i Music Fest, ja ku kemi startuar kështu dhe me puntatën e fundit për këtë javë. Kemi filluar kështu që nga dita e hënë me prezentimin e konkurentëve ta që do të jenë pjesëmarrës, që kanë qënë, le të themi më saktë, pjesëmarrës këtu në prizërin i Music Fest, dhe tani ka dal, le të themi kështu në gjuhën tonë Shkodranë, që si që jemi dhe ne nga Shkodra, i erdhi dhe fundi kësaj jave, jemi në ditën e premte, dhe sot është dita e fundit për këtë javë ku do të prezentohen këngëtarët e konkurentët tanë. Gjatë gjithë sa jave ne kemi sjell tek juve nëpërmjet valve televizive Opinion TV dhe televizionit Tema çdo ditë nga hëna në të premtën në orën 18:00 këngëtarë të ndryshëm, të gjitha rrymave qofshin ato balada, popullore, hip hop më së tepërmi, sepse hip hopi këtu në skenën muzikore të Prizren Music Fest ka qenë domethënë kështu pa limit, ka qenë mbi populluar skena me ato këngëtar hip hopist, cilët nuk janë ndarë dhe skenës këtu në këtë ambient të mrekullueshëm që na ka rezervuar edhe Hotel Gold, ja ta fokusoj pak kamera, këtu mbrapa, këtu dhiza që shkëlqenjë dhe e bëjnë gjithë njëllë më të bukur skenën. Gjithsesi Miranda, unë do doja që të përmendja edhe mënyrën e votimit për gjitha to që duan të votojnë këngëtarin e tyre të preferuar për publikun që po na ndjek në këto momente, për gjithë juve që doni të votoni artistin tuaj të preferuar nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Mali, Zi dhe diaspora. Domethënë nga gjitha tre bashkëfolse, mesazhin tuaj mund ta dërgoni në PMF Vend Bosh, emrin e këngëtarit dhe mesazhin e dërgoni në 55666. Janë edhe disa mënyra tjera ku ju mund t'i votoni dhe mund t'i pëlqejnë, por mbi gjitha dhe të njihni nga më afër këngëtarët tuaj të preferuar në rrjetet sociale si në Facebook, por edhe në YouTube ku mund të klikoni për dëgjuar këngët e tyre, pjesëmarrëse këtu në këtë festival dhe mbi gjitha në kanalin më të përhapur dhe më dëgjuar në Shqipëri, Arkiva Shqip. Edhe sot, ashtu si çdo ditë tjetër, ne do të vazhdojmë me zakonin, siç e ka kështu Prizreni Music Fest, sigurisht, të prezantoj plot 3 këngë. Do të jenë ato 3 këngëtarët që do të vinë sonte këtu në skenën tonë që të performojnë me këngën e tyre. Dhe sot si çdo ditë tjetër ne do kërcejmë, do bëjmë intervista, por pasi do të këndojnë këngëtarët 3 këngët e tyre, do të pozicionohemi në një këngë tjetër ku do të jemi gjithmonë më shumë në dijeni për gjëra që ato bëjnë, për jetën e tyre personale. A janë në një lidhje apo si janë? Për t'i provokuar pak a shumë vërtyr sa më tepër në themel të jetës e tyre, por edhe objektiva që ato kanë, do të thonë për të ardhmen e tyre si këngëtar që sapo kanë. Për të njohur më shumë gjë të re për karrierën e tyre. Por gjithashtu, unë dua të bëj edhe një falenderim të veçantë për televizionin Opinion, i cili është mbështetësi ynë televiziv dhe më i miri në qytetin e Prizrenit, duhet të thënë kjo gjë sigurisht. Gjithashtu falenderoj edhe televizionin Tema, i cili është mbështetës për transmetimin e festivalit Prizreni Music Fest. Tani ka ardhur edhe një moment tjetër shumë i rëndësishëm ku do doja të falenderoja edhe komunën e Prizrenit, firmën Renelual Tahiri, portalin edukimi.net, parokeri First Lady, butik Sergio, Motel Villatini, fabrikën e kablove dhe përqyesve elektrik Proton Cable, gjithashtu edhe Hotel Gold që mundëson skenat tona. Sigurisht, nuk do të harrojmë edhe një falënderim tjetër që ne e kemi zakon, domethënë ta bëjmë pak si shpesh, por normalisht që duhet bërë edhe sot, domethënë duke qenë se është edhe fundi i javës, një falënderim për producentin më saktë ose organizatorin e këtij evenimenti, LG, këngëtar i mirënjohur, e falenderojmë për këtë organizim kaq të bukur, kryesisht edhe këtu në ambientet e Hotel Gold. Në këtë moment unë doja të prezantoja edhe këngëtarin e parë për ditën e sotme, ajo është mjaft e njohur dhe mjaft e pëlqyer nga publiku, ka plot 35 vite që merret me muzikën, vjen nga Kaçaniku, ka përgatitur një balad shumë të bukur këtu për të konkurruar në Prizreni Music Fest. Është Muhabere Krasniqi me një këngë kushtuar arbëreshëve. E ndjekim.